ti të fillosh kundër Spanjës me këtë formacion, është Qesharake. Ke ti Alitin edhe Vojvodën, dy futbolist të cilët nuk janë natyral në pozitat e tyre. Unë shpresoj edhe po lutem që ta inkuadroj Fazleon, një futbolist se ne po vujmë në mbrojtje. Ne akoma, le që nuk kemi zëvendësim për Rahmanin, po ne nuk kemi asë një futbolist që... Alternativ. Është paralelisht në mbrojtje me Rahmanin. Edhe ne du të startojmë definitivisht me Fazleon. Pastaj, Dreshevic. Në krahun e majtë, mundësisht mos bëjmë eksperiment. Nuk është koha eksperimentit, ka marru koha e kalkulimeve, e konfirmimeve. Sidomos eksperiment nuk bën që të bëjmë, duhet lartë Paçarada. Pse mos një kuadrot lartë Paçarada? Unë se kuptoj këtë trajner, i cili futbolistët që luajnë 90 minuta në skuadrat e tyre, tek ne kanë vend veç 10 minuta. 10 minuta duhet një kuadrohen futbolist, të cilit konsiderohen futbolist të minutave shtesë në skuadrat europiane ku luajnë. Kështu që ne nuk bënd që të bëjmë eksperiment. Kjo formacion, do shta është supozus, duke u bazuar formacionet e kaluara, të cilat kanë qenë shumë qesharake, edhe shumë ofenduse, për shumë ekspert futbolit, unë po shpresoj që sonte do të nisim të paktën me këta dy futbolist, të cilat i përkasin pozitave naturale, por dhe janë tregu shumë sukses shumë në ligat ku e fitojnë bukën e përditshme.